Andaj thot Ibn Qayyim rahimahullah, drejja e dy që do me koni parulën për Allah xhallahu ala është tarakkubu afati nafs. Apo pritja gjithmonë prit rrin, pe e din që nefsi pe hongë s'ka çare. Kur nuk ka veç pret kur kam i dalë, dhe me çka kam i dalë atë. Andaj gjithmonë pret, kur të bëni një punë, pret mos po prishet me kibër, mos prishet me ria, mos prishet me vetpëlqim, mos prishet me lavdrim, mos nër golën e kësaj tani golën e rujtjes. Gjithmonë për kësaj atë. Dhe thot Ibn Qayyim rahimahullah, kësaj drejtës së dytë, këtij angazhimi të vazhdueshëm, thot i shtohet gjithashtu edhe kjo drejtë e madhe. Kjo është sfidë. Wallahi kjo është sfidë jetësore që njeri i mjafton burrni njerit që sfidë me kaluar. Thot Ibn Qayyim rahimahullah, të angazhuarit e vazhdueshëm për të kryer obligime ndaj tjerëve, jo si kompenzim për të mirën që ata ja bëjnë, apo por si rrjedhoj, si pasojë e nështrimet të tij ndaj Allahut azza wa jalla. Çka do të thonë kjo? Ky njeri i që është i përur Allah xhallahu ala, e lufton kibrin, e lufton rian e tij duke kryer obligime që i ka ndaj njerëzve. Dhe nuk pret kur që tjerë me bëhet njëjtë ndaj tij. Nga se nëse pret tjetër më bëhet njëjtë, unë i thash selam aleikum, ai mund të thotë aleikum selam, e në rregull, u bë. Ai tash gallamu selam aleikum, e adhon për aleikum selam. Që sot kush ban, Ibn Qayyim rahimahullah e ka problem me pështu për riasat dhe për ujbet, për vetpëlqimet e për smujve të ndryshme të nefsit, për çfarë arsye? Nga se ai ka mësuar vetëm me kompenzim atë. E ka mësuar vetëm me kompenzim atë. Andaj njeri që për tjerëve nuk pret kur gjë. Ja, s'ka punë me tjerë. Një bofshin mirë, elhamdulillah. Nuk i bën mirë, s'pret për ty në këtë punë atë. Ndërsa ai vetë mobilizohet me bëhet tjerëve mirë, jo për shkak tyne, po për shkak se i duhet me Allahun azza wa jalla. Ky njeri ka vakt për krijesa më atë. Ky njeri është i lidhur me Allahun xhallahu ala. Ky s'ka lidhje me tjerë. Ky është argat i Zotit xhallahu ala. Ky me to ka punë. Është i përulur dhe i nështuar Allahut azza wa jalla. Në artë e mira për njerëzve, thot alhamdulillah. Mos artë e mira për njerëzve, e din çish më e komentuar. Dhe din çish më e sjell atë. Dhe mos ardhja të mirës për njerëzve, asnjëherë nuk e pendon për më mirë, përkundrazi. Bën mirë. Thot Ibn Qayyim rahimullah te kjo pikë, nuk kom pa në këtë pikë ngjajshëm me Ibn Taymiyah rahimullah, me mësuesin e tij. Ibn Qayyim sa i sahabët si ka pa, ai pas s'kom pa, ju s'kom li. Thot nuk kom pa për kohën e vet, nuk kom pa ona ngjajshëm me Ibn Taymiyah rahimullah. Dhe me vetë rastet e tij janë të artë në këtë drejtim opse. Nëse Ibn Taymiyah rahimahullah do të thotë komplet e ka shkel nefsin e tij opse. S'ka leju me pas hise kur opse. Në momentin kur ti pret njerëz me të bëu mirë, hala ka hise nefsit të tij opse. Kjo dërsi madh. Kjo dërsi madh. Na duhet me poshtë nefsin, me shkeli komplet, në dorë, hiç më së pas hise. Që pushteti suprem me koni zamrës ato. Me koni zamrë rahat të adhru Allah xhallahu ala. Andaj ai njeri i cili angazhohet, e pse s'ma boni, e pse s'ma kthej, e pse s'ma merr, e pse s'ma shkoj, e pse ç'keniri ato. Qysh kur lidh namaz një ç'keniri. Ti vet e ke pengu, sikurse thjesht apo. Thjesht e ke vendosur në antenë, me pranu val, fotografinë tamam me ta bë, apo dhe pastaj gat asaj antene e ke vendosur një aparat tjetër që pengon orën e valve. Apo e tash ti e sill antenën thotë pse më s'ka val? S'ka mundësi sa aparati nga ti pengon orën e valve. Andaj knasia dhurimit me Allah xhallahu ala është e pamundshme të arrihet për ulja për Allah xhallahu ala. Nëse për skej saj është aparati i quajtur të drejtat e tjerëve ndaj meje. Të drejtat e tjerë ndaj meje. Ata tjerë kanë obligim ndaj meje kështu. E nëse si kryen, mos prit për njerëzve kur gjoptë. Allah gjithë rahat ja. Sa herë prat për njerëzve, falënderim, lavdërim, ngritje, sa herë të prish, wallahi ki mu dëshpëru. Gjithmonë ki mu dëshpëru. Kur mos për njerëzve të lëvdua po? Lidhë me Allahun xhallahu ala. Kur mos uj, sa njerëz, wallahi janë dëshpëruar dhe ky dëshpërim ka arrit në shkallë e depresionit të madh. Depresionin të madh, të streseve të mëdha. Shkak dhe burimi i këtij depresioni dhe këtij stresi kush?
bëmirësia që aja ka bo dikujt dhe këllgjbërja që atia ka këtë dikush aftën. Gjithmonë që shënjet mërzitën. Unë që ka i bona, imre më shkaj të e rrit, imre më shkaj të e bon, që më ma këthen, që më ma bën. Që ta pak që i ka mesu kënaqë, lej njerës aftën. Në qofë se kevo për Allah në gjëllë ura me këtu këta aja, që të gale bajet jaftë. Të ka Allah në gjëllë ura, ati e gjonë. Në sa njerë për shambull, ka sakrifiku pasuri, ka sakrifiku liri, ka sakrifiku gjithë shka. Dhe në fund shokët e ti, apo i kanë marë ato që duhet mi marë, e kanë gjujtë e kanë bukë për kërgjë e që ato. Qa u boja, pëtën, mshel, mërzit, kanë izme piraki, cigare, të që ambanën, unë e që abona, apo, pse ka prit për njerëzë, ato. Aj që pret për njerëzë dhe shpruat. Aj që pret për njerëzë dhe shpruat. Pret e pi Allahu të azjelë, vëllaj kundu dhe shpruat. Dhe ti me ta, pëtën. Ti bën një mirë për shkak të Allahu, ti për shkak tyne. Ti ktheju me të mirë për shkak të Allahu, ti për shkak tyne. Ka si kjo ka me dhe për ullën për Allahu gjellera vazhdimisht. Pse? Se ti kur ti bësh mirë njerëzve, dhe ata të bëjnë keq, ti e pres shpërblim për Allahu gjellera ala. Dhe kjo pritje këtij shpërblimi të bën me konë gjithmonë i varën dhe i lidh me Allahun subhanahu wa taala. Dhe këto rasën të shumta. Dhe imami i kësaj pike, sikur çdo pike është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Kjo në jetën e tij, çfarë ka qenë jeta e tij? Dhe këtë pejgamberët e tjerë si më radhë. Sikur se kemi edhe në Kur'an rastin e Jusufit alayhi salatu wassalam. Në çfarë ka bëu vllaznia? Veç me menduar rreth kursave që ka vllaznia, thosh kur hallat se u ka bëu. Hiç pa gjujt mundon. Vetë si ka rënë me boqë ata kur hallat se kishte bëu. Lemo që çka kanë bëu ata, që është punë e gatshme që kanë bëu Jusufit alayhi salam. Që kanë bëu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Më thot, njeri duhet me të kalu vetën e tij. Kjo është punë e madhe na, do të thash, ne kemi këtu shprehje Allah na falti, inshallah zot na mundson me përtuar herë këtë punë. I për të projekt jetësor jone që na më çto angazhohem.